Një pyetje në fakt që është një pyetje shumë e rëndësishme që besoj që është një pyetje e rëndësishme që secili për njerëzve në këtë planet, pra çdo njeri në këtë botë duhet i japë përgjigje. Pra është një pyetje që është mjaft e rëndësishme, është një pyetje në fakt që varet jeta dhe vdekja e përjetshme e njerëzve. Është një pyetje që në fakt çdo njeri duhet të ketë një përgjigje të mirë, ose nga kjo përgjigje se si ai e përgjigje kësaj pyetje varet jeta e tyre. Dhe cila është kjo pyetje? Nëse Perëndia është dashuri, pra nëse ai është i mirë, pse ai nuk mund të falë mëkatin pa vdekjen e birit të tij në kryq? Pra pse Perëndia nuk mund të thotë zëre se ju nuk keni mëkatuar? Ti fshi mëkatet tuaja dhe thjesht të na fal. Pra, në fund të fundit, Perëndia është Perëndi dhe a nuk mund të bëjë ai çfarë ai do vet, dhe në fakt atij askush nuk kërkon llogari, apo jo? Pra, pse Perëndia duhet të bëjë një sakrificë aq të madhe? Pse Jezusi, biri i Perëndisë, duhet të derdhë gjakun e tij në kryq? Pse duhet bëhej një flijim aq i madh? Pa pse është e nevojshme, patjetër, që ai duhet të vdiste? Ne do përpiqemi të japim përgjigje kësaj pyetje. Është një pyetje që në fakt ne mund të japim përgjigje nga shumë pjesë të fjalës Perëndisë, por nëse do ndalemi te Zanafilla 3. Edhe ne kthehemi përsëri tek libri i Zanafillës. Në fakt ne kemi nisur këtë studimin e Zanafillës që nga viti i kaluar, që nga Janari besoj, dhe kemi ndërprerë në fund të majit, dhe pothuajse kemi parë 3 kapitujt e parë dhe kemi lënë pikërisht tek këto vargje që shikoni nga ekrani, te vargji 20 deri 24 kapitulli 3, dhe sot kthehemi pas një viti për t'ju dhënë përgjigje këtyre, ose më saktë për të parë këto vargje 20 deri 24. Por si fillim do doja që të bënim një përsëritje të shkurtër të kapitujve 1 deri në 3 dhe pastaj do të kthehemi te mesazhi i Zanafillës kapitulli 3, vargji 20 deri 24. Në fakt, gjërat kryesore që janë domethënë që janë përsëritja e kapitujve 1 deri në 3, në fakt i keni edhe në buletinin tuaj, ose brenda buletinit keni një fletë që do të ndihmojë juve edhe për të ndjekur mesazhin, por edhe për të mbajtur shënime, kështu që një përmbledhje të pasazheve kryesore që kemi parë deri tani keni edhe në fletën tuaj, le të shikojmë ato së bashku. Si në fillim fare ne kemi parë Zanafilla kapitulli 1, vargjet 1 deri në 2. Dhe aty kemi mësuar që Perëndia ynë krijoi gjithçka nga asgjëja, ai madje ka krijuar edhe kohën, sepse kishte një fillim, një moment kur Perëndia krijoi gjithçka nga asgjëja. Vetë Perëndia nuk ka as fillim dhe as fund. Ai nuk ka nevojë për asgjë dhe ai nuk ka nevojë për askënd. Perëndia ka qenë gjithmonë, ai ka ekzistuar gjithmonë, është i vetmjaftueshëm. Madje ne kemi parë atje që Perëndia është gjithashtu një Perëndi personal, ai është përjetësisht Atë, Bir dhe Frymë e Shenjtë, pra një Perëndi i vetëm në 3 persona, të barabartë me njëri, të barabartë në lavdim dhe fuqi, dhe ai krijoi gjithçka për të shfaqur bukurinë dhe plotësinë e tij për lavdinë e vetes së tij. Po pse krijoi? Ai nuk kishte dhe nuk ka nevojë fare për krijimin që ai ka bërë. Pra kjo është çfarë kemi parë te vargu 1 deri 2 kapitulli 1, pastaj tek një përmbledhje më e madhe, Zanafilla 1:25 kemi parë që nëpërmes krijimit që na zbulohet në këtyre vargjeve, na zbulohet Perëndia si një mbret sovran që krijoi universin dhe tokën thjesht duke folur, thjesht me fjalën e tij të fuqishme, dhe krijoi mbretërinë e tij të mirë për të shfaqur bukurinë dhe plotësinë e tij në vetëm 6 ditë 24 orëshe. Ai krijoi çdo gjë nga asgjëja me anë të fuqisë së fjalës së tij dhe mban çdo gjë me anë të fuqisë së fjalës së tij. Në fakt ai krijoi çdo gjë të mirë, në fakt mund të themi madje krijoi më të mirën, dhe askush nuk mund të thotë që çfarë ai krijoi nuk është e mirë. Pastaj jemi ndalur tek krijimi i njeriu, te kapitulli 1, vargjet 26 deri në 31, ne kemi parë që njeriu u krijuar në shembulltyrën e Perëndisë, burrë dhe grua, për të përfaqësuar dhe reflektuar atë në botë
Në mbretërinë e tij të mirë, që ai ka krijuar që ne këtë botë, pra këtë çfarë ai ka krijuar, edhe ta gëzojmë, por edhe ta sondojmë atë për lavdinë e tij. Pastaj ne jemi ndalur tek kapitulli 2, Zanafilla 2, vargji 1 deri në 3, dhe pastaj kemi parë që Perëndia si një punëtor i madh me qira fjala. Pra, nëse ka një gjë që na zbulohet për Perëndinë te Zanafilla 1 dhe 2, ose Zanafilla 1 edhe 2, sigurisht që me detajet që ne shikojmë, është një punëtor i madh. A është Perëndia punëtor? Sigurisht që është punëtor. Një punëtor i përkryer. Ai krijoi gjithçka për neve, edhe shikojmë duke bërë dhe detajet më të vogla për të mirën tonë dhe për lavdinë e tij. Por shikojmë që ai përfundoi plotësisht veprën e tij të përsosur të krijimit në mënyrë të plotë në 6 ditë, dhe ai pushoi ditën e 7 dhe shenjtëroi atë sepse vetëm ai mund të na japë neve pushimin e vërtetë. Pastaj kemi parë te Zanafilla 2, 4 deri 17, autori ndalet duke na zbuluar më në detaje neve krijimin e njerëzit. Si u krijua njeriu i parë? Edhe njeriu i parë na tregon që u krijua me kapacitetin për ta njohur Perëndin, për ta adhuruar atë, për të shërbyer atij dhe me përgjegjësinë për t'u bindur çdo urdhërim të Perëndisë, çdo lloj urdhërimi që Perëndia i kishte dhënë atij, dhe Perëndia krijoi njeriu e vendosi në një ambient të përsosur, në një ambient të përkryer, ku njeriu kishte çdo lloj gjëje, jo vetëm për të jetuar, por edhe për syrin, për bukurinë dhe gjithçka që Perëndia kishte krijuar, dhe krijoi burrin dhe gruan, pra burrin, pastaj përmes burrit krijoi dhe gruan, duke kompletuar ata një mish i vetëm. Pastaj ne kemi parë Zanafilla 2, 18 dhe 25, kemi parë që në një zbërthim më të madh të vargjeve, Perëndia ka krijuar qenie njerëzore në shëmbulltyrën e tij, përsëri mashkull dhe femër me kapacitet shpirtëror dhe ndihmë shoqërore, që ata së bashku të shërbejnë Perëndisë dhe të mbajnë së bashku urdhërimet e Perëndisë në mënyrë që ata të jetojnë dhe të jetojnë në mënyrë të bollëkshme, ose në bollëkshmërinë e Perëndisë që ai ka siguruar çdo gjë për ta, pra për lavdinë e tij. Tani, ne vim tek Zanafilla 3 dhe ne çfarë do të bëjmë është do të bëjmë një përsëritje të tërë duke parë ngadalë Zanafillën 3, pastaj do të shkojmë te vargu 20-24. Por çfarë do bëjmë si fillim fare, do të hapim Biblën te Zanafilla kapitulli 3 dhe do të lexojmë të gjithë kapitullin 3, sepse ne do na ndihmoj faktikisht të familiarizohemi edhe një herë nëse kemi harruar detajet e Zanafillës 3. Ju gjithë keni Bibla aty afër jush. Një arsye që un kam vënë Biblën pothuajse në çdo dy karrike është një mundësi e mirë për ju për të ndjekur nga Bibla. Kështu që le ta hapim Biblën te Zanafilla kapitulli 3. Do të lexojmë të gjithë kapitullin 3 dhe pastaj do të vazhdojmë tutje. Le të lexojmë pra këtë. Ju lutem ndiqni me Biblën tuaj që keni marrë aty afër këtë vargje. Por gjarpri ishte më dinaku ndër të gjithë bishat e fushave që Zoti kishte krijuar, dhe i tha gruas: "A ka thënë me të vërtetë Perëndia mos hani nga të gjithë pemët e kopshtit?" Dhe gruaja u përgjigj gjarprit: "Nga fruta e pemëve të kopshtit mund të ham, por nga fruta e pemës që është në mes të kopshtit, Perëndia ka thënë: mos hani dhe mos e prekni, ndryshe do të vdisni." Atëherë gjarpri i tha gruas: "Ju s'keni për të vdekur as pak, por Perëndia di se ditën që do të hani, sytë tuaj do të hapen dhe do të jeni si Perëndia në gjendje të njihni të mirën dhe të keqen." Dhe gruaja pat që pema ishte e mirë për të ngrënë, që ishte e këndshme për syt dhe që pema ishte dëshirueshme për ta bërë të zgjuar dikë. Dhe ajo mori nga fruta e saj, e hëngri dhe i dha edhe burrit të saj që ishte me të, dhe hëngri edhe ai. Atëherë ju hapën syt të dyve dhe e panë që ishin lakuriq, kështu ata qepen gjethe fiku dhe bën breza për të mbuluar. Pastaj dëgjuan zërin e Zotit Perëndi që shëtiste në kopsht, në fladin e ditës, dhe njeriu e gruaja vet u fshehen nga prania e Zotit Perëndi midis pemëve të kopshtit. Atëherë Zoti Perëndi i thirrri njeriu dhe i tha: "Ku je?" Ai u përgjigj: "Dëgjova zërin tënd në kopsht dhe pata frikë, sepse jam lakuriq dhe u fsheha." Dhe ai tha:
Kush të tregoj se je lakuriq, mos vallë ke ngrënë nga pema që unë të kisha urdhëruar të mos haje? Njeriu përgjigj, gruaja që ti më vure pranë, më dha nga pema dhe unë hëngra. Dhe Zoti i Perëndi i tha gruas, pse e bëre këtë? Gruaja u përgjigj, gjarpri më mashtroi dhe unë hëngra prej saj. Atëherë Zoti i Perëndi i tha gjarprit, me qenë se bëre këtë gjë, qofshi mallkuar ndër gjithë kafshët e tërë bishat e fushave. Ti do të ecësh mbi barkun tënd dhe do të hash pluhur gjithë ditët e jetës sate. Dhe unë do të shtij armiqësi midis teje dhe gruas, midis farës sate dhe farës së saj. Fara e saj do të shtyp kokën tënde dhe ti do të plagosësh thembrën e farës së saj. Gruaja i tha, unë do të shtoj në mas, gruas i tha, unë do të shtoj në mas të madhe vuajtjet e tua dhe barret e tua. Me vuajtje do të lindësh fëmijë, dëshirat e tua do të drejtohen ndaj burrit tënd dhe ai do të sëndojë mbi ty. Pastaj tha Adamit, me qenë se dëgjove zërin e gruas sate dhe hëngre nga pema për cilën të kisha urdhëruar, duke thënë, mos ha prej saj, toka do të jetë mallkuar për shkakun tënd, ti do të hash frutin e saj me mund tërë ditët e jetës sate. Ajo do të prodhoj gjemba dhe bim gjembore. Dhe ti do të hash barin e fushave, do të hash bukën me djersën e ballit, derisa të rikthehesh në dhe, sepse nga ai ke dalë, sepse ti je pluhur dhe në pluhur do të rikthehesh. Dhe njeriu i vuri gruas së vet emrin Ev, sepse ajo që nëna e tërë të gjallëve. Pastaj Zoti Perëndi i bëri Adamit dhe gruas së tij tunika prej lëkure dhe i veshi. Dhe Zoti Perëndi i tha, ja, njeriu u bë si një prej nesh, sepse njeh të mirën dhe të keqen. Dhe tani nuk duhet i lejohet të shtrit dorën e vet për të marrë edhe nga pema e jetës. Kështu që duke ngrënë nga ajo, të jetoj për gjithnjë. Pastaj Zoti Perëndi e dëboi njeriu nga kopshti i Edenit që të punonte tokën nga e cila kishte dalë. Kështu ai e dëboi njeriu dhe vendosi në lindje të kopshtit të Edenit kerubinet që vërtisnin nga çdo anë një shpatë flakëruese për të ruajtur rrugën e pemës së jetës. Amen. Kjo është fjala e Perëndisë për ne sot. Le të lutemi që Zoti të na flasë përmes saj. Vati dashur në vim dhe pranin tënde të shenjtë, kërkojmë hirin tënd këtë mëngjes të na flasësh përmes fjalës së na zbulot kush ti je, edhe çfarë ti ke bërë, edhe të vazhdojmë të besojmë dhe të bindemi fjalës tënde. Në emër të Krishtit na lutemi. Amen. Mirë, mesazhi i thjeshtë që ne do të shikojmë së bashku nga këto vargje, në fakt vargjet 20 deri 24, por që janë të lidhura me kapitullin 3, Perëndia është i drejtë, i hirshëm dhe i mëshirshëm dhe i hirshëm, prandaj siguron një rrugë shpëtimi për gjithë ata që pendohen dhe besojnë tek ai për shpëtimin e tyre. Në fakt do të shikojmë pra dy të vërteta kryesore, dy arsye që kanë të bëjnë me të vërtetën kush është Perëndia, pra dy arsye pse flijimi është i nevojshëm. Pra kemi shtruar një pyetje të rëndësishme që në fillim fare. Pra pse është nevojshme që duhet një flijim, patjetër, duhet një që të shlyejë mëkatin tonë në mënyrë që të ketë falje. Dhe janë dy arsye kryesore që ne do të shikojmë, që kanë të bëjnë me vërtetën kush është Perëndia. Së pari ne do të shikojmë që Perëndia është i drejtë. Pra Perëndia është i drejtë. Dhe tashmë ne kemi parë këto vargje shumë kohë më parë, por do t'i kalojmë pak shpejt. Por këtu gjejmë neve flijimin e parë. Edhe e gjejmë pikërisht te vargu 20 deri 24, por edhe një herë pyetja është pse është e domosdoshme. Dhe arsye pse është e domosdoshme gjendet pikërisht tek dy arsyet që thashun, dy arsyet që Perëndia është i drejtë dhe Perëndia është i hirshëm. Por në vargjet së pari 1 deri 19 shikojmë dy ngjarje kryesore. Le të ndalemi shumë shpejt te dy ngjarje kryesore që ne shikojmë tek vargu 1 deri 19, falni. Ngjarja e parë cila është? Ngjarja e parë është çfarë ka ndodhur? Njeriu mëkatoi, vargjet 1 deri 13. Perëndia i krijoi burrin dhe gruan dhe i vendosi ata në një kopsht të përsosur, në një kopsht me kushte të përsosura, por ata në mënyrë tragjike thuhet që refuzuan të binden urdhërimit të Perëndisë dhe thuhet që ata hëngrën frutin e ndaluar duke kryer kështu mëkatin e parë në botë. Shikojmë vargu 1 deri 7. Pastaj në vargun 9 shikojmë përgjigjen e Perëndisë në lidhje me atë çfarë ka ndodhur. Në vargun 9. Adam ku je? Tani sigurisht që Perëndia si mendoni, a dinte Perëndia se ku ishin Adami me dhe Evën, apo Adami që i drejtohet në këtë moment? Sigurisht që Perëndia dinte se ku ishte Adami, por është një Perëndia në mënyrë të hirshme i drejtohet Adamit ku je.
Adami ishte krijuar që të kujdese në fakt për pemët e kopshtit, edhe jo të fshihi nga ata. Por çfarë shikojmë është që Adami tani është i ndarë nga Perëndia dhe është i mbushur me çfarë? Është i mbushur me turp. Po fshihet nga turpi çfarë ai ka bërë. Pastaj vjen justifikimi i parë për mëkatin, dhe që shikojmë te vargu 8 deri në 13. Dhe justifikimi i parë i mëkatit është që ato fillojnë t'ia hedhin fajin njëri tjetrit. Perëndia pyet Adamin, pastaj Adami thotë ka fajin gruaja, gruaja thotë ka fajin gjarpri, e me radhë që të shikojmë. Dhe Perëndia i tha, mos vallë ke ngrënë nga pema që unë të kisha urdhëruar të mos haje. Vargu 11, Adami i përgjigjet, sigurisht që unë kam fajin. Apo jo? Burrat gjithmonë e marrin përsipër fajin. Apo jo? Burri gruaja thotë që tim ke vënë këtu, domethënë ajo gruaja që ai në fakt kishte thënë, wow, sa e mrekullueshme, tha, nuk ka më të bukur se kjo grua në botë, në fakt nuk kishte se ajo ishte e vetmja. Ja ku është ai dhe thotë, shikohet, ajo gruaja që tim dhe, ajo e ka fajin. Ajo më bëri që të ha nga pema dhe unë s'kisha çfarë të bëja tjetër, vetëm ta haja. Po. Perëndia e pyeti pastaj, pse e bëre këtë? E pyeti Evën. Vargu 13. Tani me çfarë fjala gruaja kë ndjek shembullin e kujt ndjek? Ndjek shembullin e burrit. Po gjarpri, ndjek shembullin e burrit. Burrat shpesh ankohen që gruaja e tyre sillet kështu më radh. Por mbase janë ata shembulli që gruaja po ndjek. Edhe Eva thot, duke ndjekur shembullin e bashorit, ajo thot, gjarpri më mashtroi dhe unë hëngra prej saj. Tani kjo është ngjarja e parë, apo jo? Pra ngjarja e parë, çfarë gjëja e parë që ne shikojmë në vargu 1 deri në 13 është që njeriu mëkatoi dhe si përgjigjet Perëndia, pra shikojmë pra mënyrën se si trajton, por shikojmë pastaj çfarë ndodhi, ngjarja e dytë. Ngjarja e dytë është që Perëndia shpall gjykimin, pikërisht në vargjet 14 deri në 19. Spari, pra vjen re që Perëndia shpall gjykimin për të tre palët që janë fajtore për mëkatin. Fillojmë në fillim i drejtohet gjarprit. Perëndia dënoi gjarprin. Shikoni vargjet 14 dhe 1 dhe 15. Qofshin mallkuar në të gjithë kafshët e tërë, bishat e fushave. Pra vjen re Perëndia mallkoi gjarprin mbi të gjithë kafshët. Po me lejoni të tërheq vëmendjen tek fjala mallkoj. Po e njëjta fjalë që është përdorur këtu, mallkoj, te vargu 14, është e njëjta fjalë që është përdorur edhe tek vargu 17 ku thuhet që Perëndia çfarë mallkoi tjetër. Mbani mend që sapo lexuam, mallkoi tokën. Perëndia shpalli mallkim të drejtë për drejtë mbi gjarprin edhe mbi tokën. Kur Perëndia shpall gjykimin, vini re të tre palët u gjykuan, por të vetmit që u mallkuan ishin kush? Gjarpri, në fakt që është djalli, dhe toka. Në fakt gjarpri në drejt për drejt. Tani vim te vargjet 14 dhe 15 shikojmë dy efekte të mallkimit të Perëndisë mbi gjarprin. Do t'i kalojmë shpejt. Efekti i parë është poshtërimi i gjarprit, thuhet ti do të ecësh mbi barkun tënd dhe do të hash pluhur gjithë ditët e jetës sate. Tani dihet që ne e dimë që e kemi thënë tashme që djalli hyri ose ka përdorur, duket që ka përdorur gjarprin dhe gjarpri duhet të ketë qenë në një formë tjetër dhe mallkimi, efekti i parë është poshtërimi i gjarprit. Thuhet që ishte ndër kafshët më dinaket që kishte krijuar Perëndia, por vini re këtu thotë ti do të ecësh mbi barkun tënd dhe do të hash pluhur gjithë ditët e jetës sate. Pastaj shikojmë efektin e dytë. Efekti i dytë është shumë interesant. Dëgjoni pak më vonë kush flet në këtë rast me qira fjala në vargun 15. Kush është duke folur? Kush flet në vargun 15? Ju që sapo ishit tek ora e parë. Pra ka rëndësi se kush, apo jo? Është Perëndia. Perëndia thotë dhe unë do të shtije thotë armiqësi midis teje dhe gruas, midis faresate dhe fares së saj. Pra do të ketë një armiqësi thotë midis gjarprit dhe gruas, por në fakt nuk është gjarpri, po bëhet fjalë kush? Midis djallit dhe racës njerëzore, midis fares së gjarprit dhe fares së gruas. Tani le të kuptojmë më mirë këto, le të kuptojmë më mirë këtë armiqësi duke vënë re tre gjëra. Le të kuptojmë pra, po flasim për armiqësi midis burrit, midis gjarprit dhe gruas, pra midis racës njerëzore dhe kujt? Dhe djallit, midis fares së saj dhe fares së djallit. Dhe shikoni, vjen re se ky është një premtim hyjnor. Unë thotë do të shtij armiqësi midis teje dhe gruas, midis faresate dhe fares saj. Pra tham që po flet Perëndia dhe
Çfarë garanton Perëndia? Pra Perëndia e garanton që do të ketë një armiqësi midis gjarprit dhe gruas, midis farës së saj dhe farës së gjarprit. Perëndia do ta bëjë. Pse? Kjo do të jetë për të mirën Adamit dhe Evës. Çfarë tha Eva në fakt? Pse kishte mëkatuar Eva? Eva tha që e kishte mashtruar kush? Gjarpri. Kështu që Perëndia i tha, po do ta zgjidhun këtë punë, tha. Edhe si çfarë bëri Perëndia? Do ta zgjidhun këtë problem. Do të shtihet thot një armiqësi thot midis teje dhe gjarprit, si rrethim nuk do të shkojnë nëpër mend, do të dëgjosh më fjalën e gjarprit. Mbi fjalën time, sepse dëgjoj fjalën e gjarprit mbi fjalën e Perëndisë. Së treti, armiqësia flet edhe një konflikt të ardhmë, thot midis farës së saj dhe farës së gjarprit. Dhe fara e saj thot do të shtyp kokën dhe ti do t'i plagosësh thembrën e farës së saj. Po kush është kjo fara e gruas që do t'i shtyp kokën djallit dhe ai do të plagos thembrën e farës së saj. Ne dim që Zoti është duke folur pra edhe një herë për djallin dhe do të jetë një nga fara e gruas, pra një që do të lind nga gruaja thot, që do t'ia shtyp djallit kokën dhe ai thot do t'i plagos thembrën e farës së saj. Pra vini re premtimin e parë të Ungjillit që te Zanafilla 3:15. Kush është fara e gruas? Pra këtu kemi premtimin e parë që Perëndia do të dërgojë një shpëtimtar në botë. Pra është premtimi i ardhjes së Jezu Krishtit. Në fund fare, kur përfshihen faktikisht në konflikt kokë me kokë fara e gruas me farën e gjarprit, që në fakt është fara e gjarprit, që është djalli, falni. Kur është konflikti më i madh midis farës së gruas dhe farës së gjarprit ose farës së djallit? Në kryq. Përgjigja është në kryq. Dhjata e re na tregon faktikisht këtë. Shkoni te Luka kapitulli 10, vargjet 18 deri 19, Jezusi u jep përgjigje ose një përgjigje interesante dishepujve të tij. Ai sapo i ka dërguar dishepujt e tij dhe thuhet që dishepujt e tij ai u kishte dhënë pushtet mbi demonët, mbi djajt. Domethënë ti nxirrte nga njerëzit dhe shikoni se çfarë u tha Jezusi atyre. Ai u tha atyre, unë e shikoja Satanin që po binte nga qielli si një rrothe. Ja, ju dhash pushtet ju dhash pushtet të shkelni për mbi gjarprin dhe akrepa dhe mbi çdo pushtet të armikut dhe asgjë nuk do të mund t'ju dëmtoj. Pra vinere, Jezusi u dha pushtet atyre, dishepujve të tij, apostujve të tij, mbi çdo pushtet të armikut. Po kush është armiku me qëra fjala? Çfarë fuqi ka Jezusi? Jezusi ka fuqi thot mbi pushtetin e armikut. Pra ai ka fuqi të ju jap pushtet dishepujve të tij, apostujve të tij mbi armikun. Po kush është ky armik? Është pikërisht armiku që joshi Evën, që mashtroi Evën. Dhe në kryq konflikti, pra kjo armiqësi midis farës së gruas dhe farës së gjarprit, farës së djallit, është në pikën më të lartë, në pikën më kulminante. Dhe çfarë bëri Jezusi në kryq? Kolosianëve 2:15. Kolosianëve 2:15. Shikoni çfarë thot. Dhe mbasi i zhveshi thot pushtetet dhe principatat. Kush janë pushtetet dhe principatat? Janë pushteti i djallit dhe i demonëve të tij. Dhe ua tregoi sheshit njerëzve duke ngadhnyer mbi atë në të, mbi kryq. Pastaj një tekst tjetër që na ndihmon ne të kuptojmë akoma më qartë është Hebrejnëve 2:14 dhe 15. Dhe shikoni çfarë thot Hebrejnëve 2:14 deri në 15. Sepse duke qenë se bind, pra jemi ne, kanë marrë pjesë prej mishu dhe gjaku, po ashtu edhe ai u bë, pra Jezusi u bë pjesëtar në po ato gjëra që të shkatronte me anë të vdekjes atë që ka pushtetin e vdekjes. Domethënë, djallin dhe të çlironte të gjithë ata që nga frika e vdekjes ishin nënshtruar robërisë për të rjetën. Pra edhe një herë, kjo është përmbushja e Zanafillës 3:15. Fara e saj thotë da shtyp kokën ty, djall. Zanafilla 3:15 është premtimi i parë i Ungjillit. Pra që në fillim fare Perëndia premton shpëtimin ton mes një shpëtimtari. Një autor i njohur, Derek Kidner, e keni edhe këtë citim edhe në fletën tuaj, e quan kështu: ndriçimi i parë i Ungjillit. Pra shikojmë rrezet e para që në fillim të Ungjillit. Nuk vjen si një premtim i drejtë për drejtë për njeriu, por si një gjykim mbi armikun. Shpjegimi është
për sundimin e Perëndisë, po aq sa edhe për nevojën e njeriu. Pra Perëndia thotë që unë t'ia shtyp kokën e tij që ka mashtruar Evën. Por kur Perëndia shpalli gjykimin e tij, tham që nisi më gjarprin, por pastaj kush vjen? Ai dha dënimin gruas, shikojmë vargun 16. Pra çfarë dënimi ka mbi gruan si rezultat i rënies në mëkat? Klosida, besoj mund t'ju tregoj më shumë më vonë për këtë, apo jo Klosida? Gjykimi i Perëndisë mbi gruan do të ndikonte në lindjen e fëmijëve. Gruaja do të lindë fëmijë me dhimbje. Gjithashtu do të ndikojë tek marrëdhënia martësore. Pra lindja e fëmijëve do të ishte diçka pa dhimbje për gruan, por për shkak të rënies mëkat, kjo ishte pasoja që kishte mbi gruan. Pastaj gjykimi i dytë do të kishte mbi marrëdhënien martësore. Dëshirat e tua thotë do të drejtohen ndaj burrit tënd dhe ai do të sundojë mbi ty. Kjo do thotë që nuk do të ketë harmoni martësore. Gruaja do të marrë frenat e drejtimit. Burri thot nga ana tjetër do të bëj të kundërtën, pra do të përpiqen ta zgjidhen jo në mënyrë të drejtë. Pra është ky konflikt në martesë. Prandaj kur një burrë dhe grua martohen, dhe ata bëjnë çfarë është e natyrshme, pra çfarë është natyrshme për në martesë me qira fjala, si rezultati i mëkatit. E natyrshme është për gratë, duan të marrin frenat. Për natyrshme për burrat është, okay, do të drejtosh ti, merre. Bëj qef me të. Burrat bëhen pasiv, gratë duan të drejtojnë. Por pse? Sepse edhe burri dhe gruaja janë mëkatar. Dhe të dy janë dhënë mbas vetes tyre. A ka shpresë? Sigurisht që ka shpresë. Tani zgjidhja cila është? Është që të përgjigjemi më fort? Jo. A të mësojmë në një teknikë të re se si të zgjidhet? Jo. Përgjigjja është të shkojmë tek ai që sapo është premtuar tek shpëtimtari ynë, që ai të na ndihmojë që me fuqinë e tij, me hirin e tij, të kthejmë mbrapsht këtë mallkim, ose më falni, jo këtë mallkim, por këtë dënim që ka rënë mbi racën njërë, mbi burrin edhe mbi gruan, në rastin tonë për gruan. Pra përgjigjja vetme është Jezu Krishti. Ne kemi nevojë për Jezu Krishtin të çbëj atë çfarë ne kemi bërë. Së treti, shohim gjykimin e Perëndisë mbi burrin. Tani se çfarë ndodhi me burrin në gjejmë te vargjet 17 deri në 19. Edhe ndikimi mbi burrin do të jetë mbi çfarë? Mbi punën dhe të ardhmen e tij. Spari puna. Pra puna për burrin është një gjë shumë e rëndësishme, apo jo? Vargjet 18 deri në 19. Nga ky moment çfarë do ndodh? Nga ky moment e mbrapa ai duhet punoj, pra njeriu krijuar që të punonte edhe përpara se njeriu të binte mëkat, apo jo? Çfarë tha Perëndia Adamit dhe Evës? Punon tokën, kujdesu për, domethënë ta bësh kopsh gjithë tokën, apo jo? Por tani çfarë ka ndryshuar? Nga ky moment e mbrapa ai duhet punoj fort tokën për të marrë ushqim, ndërkohë që ushqimi ishte tër bollëk në kopësht, kishte ushqim nga do të hidhje ti syt, domethënë ushqimi nuk ishte problem. Njeriu do punonte për kënaqësi. Tani njeriu duhet punoj për të siguruar për bukë, për ushqim. Toka do të prodhoj, thot, ferra dhe gjëmba. Proka do të prodhoj, por do të prodhoj edhe ferra dhe gjëmba që ti duhet i pastrosh në mënyrë që të prodhoj. Pra le të mos harrojmë që mëkati pati efekt të madh mbi gjithë planetin ton. Para mëkatit bimët lulëzonin fare kollaj. Ishte e mrekullueshme në mënyra se si do lulëzonte gjithë toka, do të ishte një parajs. Sigurisht në kujdesin e Adamit dhe të Evës edhe të gjithë pasardhësve të tyre, por pas mëkatit toka prodhon ose kërkon më shumë punë për të prodhuar. Para mëkatit Adami punonte për të kujdesur për tokën dhe sillte gëzim. Por mbas rënies së mëkat çfarë shikojmë? Kërkon më shumë punë të lodhshme që toka të prodhoj, tani ka ferra dhe gjëmba. Imagjinoni, një bujk e ka prashitur, e ka punuar tokën, e ka prashitur, e ka ujitur, e ka mbjell, i ka bërë gjitha më radhë. Dini çfarë një gjë, vjen një breshër edhe shkatron gjithçka. Toka prodhon me vështirësi. Por më keqja të gjithave ndikon edhe tek ajo që Perëndia tha Adamit, sepse ti je pluhur dhe në pluhur do të rikthehesh. Ti do të vdesësh, thot Adam. Besoj një gjykim vërtet që i ka qenë vështirë për Adamin, edhe për ne gjithë racën njerëzore. Vdekja është e dhimbshme. Si ta kuptojmë këtë thënie, sepse mbani mend kur Adami tha që do të hante nga fruti, ai duhet të vdiste, apo jo? Po pse nuk vdiq me njëherë? Dikush mund thotë, shikoni, Perëndia nuk e mban fjalën e tij.
A nuk ishte thënë Perëndia, mos hani për ndryshe do të vdisni? Adami hëngri, por nuk vdiq. Pra si ta shpjegojmë këtë? Pra si të shpjegojmë që Adami nuk vdiq me njëherë? Tani e vërteta është që Adami vdiq, në fakt, me të vërtet, me njëherë. Në këtë moment, Adami ka vdekur shpirtërisht, i ndarë nga Perëndia. Ai nuk ka më një marrëdhënie shpirtërore me Perëndin atë gjendje në cilën ai ishte deri në moment, është i shkëputur nga jeta e Perëndisë, si dega kur shkëputet nga pema. Kur një degë thyhet dhe shkëputet, ajo nuk është se that më njëherë, por momentin që ajo kputet, po shkon drejt tharjes, sepse është shkëputur nga burimi i jetës. Tani, sipas Biblës, fjala vdekje përdoret në 3 kuptime, jo në kuptimin njerëzor. Në kuptimin njerëzor, sipas kuptimit ton njerëzor, çfarë është vdekja? Sipas njeriu, vdekje do thotë pushosh se ekzistuari. Nuk është njeriu nuk pushon se ekzistuari. Kjo nuk është kuptimi biblik i vdekjes, me qëra fjala. Bibla e përdor fjalën vdekje në 3 kuptime. Përdoret në vdekjen shpirtërore, ne jemi të ndarë nga Perëndia. Mund ta lexoni vetë Efesianëve 2:1-10. Pastaj flet për vdekjen fizike, dhe vdekja fizike është ndarja e shpirtit nga trupi, Jakobi 2:26, dhe pastaj Bibla flet edhe për një vdekje tjetër që është vdekja e përjetshme, është ndarja e njeriu në mënyrë përfundimtare, trup i ringjallur dhe shpirt përjetësisht larg pranisë Perëndisë në ndëshkim të përjetshëm. Pra këto janë 3 kuptime që përdoret fjala vdekje në kuptimet kryesore. Përdoret edhe në kuptim figurativ, sigurisht. Por tani pse Adami nuk vdiq me njëherë edhe njëherë fizikisht? Cila është arsyeja? Arsyeja vetme është hiri i Perëndisë. Pra sipas Biblës, vdekja nuk është që ne ndalojmë se ekzistuari, por sipas Biblës, vdekja është e kundërta e jetës. Jo e kundërta e ekzistencës. Ne mendojmë që vdekja është e kundërta e pushon se ekzistuari. Jo, nuk është ky kuptimi biblik i vdekjes. Një autor thotë kështu: sipas Biblës, vdekja do thotë të hiqesh nga toka e të gjallëve, sirdim, nuk je në gjendje të veprosh të hysh në një gjendje tjetër. Pra nuk je më veprues këtu, por nuk thotë që nuk jeton më. Madje edhe në gjykimin e tij, Perëndia tregohet i hirshëm. Është e vërtetë që në dënimin e Perëndisë mbi burrin, ai I tha Adamit që duhet të punonte fort. Mbani mend, Perëndia prapë është i hirshëm megjithëse jep një gjykim për Adamin. Perëndia tha 3 herë: ju do të hani 17, 18, 19. Por vini re, tani a e kuptojmë apo jo? E vërteta është që ne jetojmë, por jetojmë sepse Perëndia na ka dhënë një borxh. Pra jeta që ne kemi këtu në tokë, jetojmë sepse është një borxh. Pra Perëndia na lejon neve në mëshirën dhe në hirin e tij të jetojmë. Bibla thotë që paga e mëkatit është vdekja. Çdo herë që ne mëkatojmë, ne meritojmë të shkojmë në ferr, ndarje të përjetshme me Perëndin. Madje edhe një gënjeshtër e vetme, një gënjeshtër e vogël, do të ishte mjaftueshme për nda të çuar neve në ndarje të përjetshme me Perëndin. Por megjithatë Perëndia është i hirshëm dhe na lën ne të jetojmë. Për shembull, Adami me të vërtet jetoi 930 vjet, do ta shikojmë tek Zanafilla 5:5, por në fund fare ç'u ndodhi me Adamin? Adami vdiq. Po kështu edhe ne do të vdesim. Por shikoni sa I tmerrshëm edhe një herë është mëkati. Shikoni si e shkatron kryeveprën e Perëndisë. Mëkati I parë rezultoi në dënimin e gjarprit, në dënimin e gruas dhe në dënimin e burrit. Perëndia nuk mund të bëjë, pra ju lutem, duhet kuptojmë këtë gjë. Perëndia nuk mund të bëjë sikur ne s'kemi bërë gjë. Ne bëjmë sikur s'kemi bërë gjë. Pra Perëndia nuk mund ta trajtojë çfarë ne bëjmë sikur nuk e kemi bërë. Ai patjetër që duhet ta dënojë mëkatin. Perëndia nuk shkel kurrë syrin mëkatit. Ne ja shkelim syrin mëkatit. Për shkak se Perëndia është I drejtë, e bën të domosdoshme, pra është e pamundur që Perëndia të falë mëkatin nëse nuk dënohet mëkatari për mëkatin e tij. Pra mëkati duhet të shlyhet, pra dhe që e bën të domosdoshëm flijimin për mëkatin. Dhe hiri I Perëndisë e bën të mundur pra këtë sakrificë që na duhet neve për shlyerjen e mëkatit ton. Pra Bibla e bën të qartë që Perëndia është edhe I drejtë, por edhe I mëshirshëm, I hirshëm. Të dyja të vërtetë në njëjtën kohë. Kështu që Perëndia nuk mund të falë mëkatin duke shkelur drejtësinë e tij, është e pamundur. Ai nuk mund të falë mëkatin duke shkelur drejtësinë e tij. Kjo është krejtësisht e pamundur për Perëndin. Është një gjë që Perëndia nuk mund ta bëjë, sepse do të mohoj veten e tij, është e pamundur. Ai kurrë nuk mund të shkelë drejtësinë e tij.
Pra nuk është siç e bëjmë kryeministrat tonë që për shembull thotë ja njësoj njerëzit që s'kan paguar dritat, edhe ai thotë, shiko, do ta fal gjithë borxhin. Po me parat e kujt? Po me parat e këtyre që paguajnë, sa i vet nuk nxjerr nga gjë nga xhepi. Ai mund të bëjë çfarë të dojë, mund të jap njerëzve të paguajnë për borxhin e tyre, por jo thotë, do ta marr këtyre që do ta fal këtyre. Perëndia nuk e bën këtë. Perëndia thotë, zëre se s'keni mëkatuar. Jo. Perëndia nuk shkel kur mbi drejtësinë e tij. Tani ndalemi tek vargjet që ne kemi ngel pak kohë, por do përpiqemi të shikojmë tani vargjet 20 dhe 24. Shikojmë që Perëndia tregon hirin e tij. Perëndia është edhe i drejtë, por edhe i hirshëm. Dhe çfarë bën Perëndia? Edhe shikojmë dy gjëra kryesore, dy tregues të hirit Perëndisë. Dhe le të shikojmë pak më mendje. Këto janë shumë të rëndësishme për të kuptuar. Treguesi i parë është i hirit Perëndisë, çfarë bën Adami. Tani shikoni vargu 20, Adami çfarë bën? Ja ndron emrin gruas tani. Ndroi mendje burri. Interesante apo jo? Mbas mëkatin gjithë kemi ndruar mendje. Mbas si kemi mëkatuar, gjithë ndrojmë mendjen. Çfarë themi tani nuk e themi më vonë, por ky rast lavdi Zotit është për hirit Perëndisë. Dhe burri vuri gruas së tij emrin Ev, sepse ajo që nëna e të gjallëve, e tërë të gjallëve. Dinjëre në shqipe ka përkthyer burri, por në fakt në hebraisht është fjala burr dhe Adam është e njëjta fjalë, ato kanë zgjedhur fjalën burr, por është më mirë Adam. Dhe çfarë është gjëja e parë që bën Adami? Adami thuhet i vuri emrin Ev, gruas së tij. Por çfarë ka të bëjë kjo tani emri i gruas së tij, Ev, me hirin e Perëndisë, thoni ju? Tani vendosja e emrit të Evës është treguesi i hirit Perëndisë, sepse në hebraisht fjala Ev duket më shumë si fjala e gjallë ose jetë. Ai sapo kishte dëgjuar, pra mbani mend çfarë kishte dëgjuar, dënimin e vdekjes. Mendoni çfarë shtyu Adamin t'ia vënte emrin gruas së tij jetë, në mënyrë të veçantë në një moment të tillë. Pra sapo kishte dëgjuar dënimin e vdekjes. Pse ndryshonte emrin? Për shkak të hirit Perëndisë. Pra me anë të hirit Adami e ka rëndësinë e premtimit që Perëndia i bën Adamit dhe tërë rasës njerëzore. Po, Adami e dinte që vuajtja dhe vdekja po e prisnin, po vinin. Por njëtën kohë, ai e dinte gjithashtu që Perëndia bëri një premtim për të ardhmen. Vërtet do të jetë kështu, por do të ketë edhe një të ardhme. Ka shpresë akoma. Dhe Perëndia kishte premtuar që Eva do të lindte fëmijë me dhimbje dhe sigurt, por megjithatë do të lindte fëmijë. Dhe reformatori, një reformator, nuk ka rëndësi emri i tij, thot mjaft bukur, thot Eva në quajtë kështu dhe është vula e hirit. Adami e dëgjoi premtimin e Perëndisë. Dhe në bazë të premtimit të Perëndisë i vën këtë emër gruas së tij dhe dëgjoi që nga fara e gruas në të ardhmen do të lindë një që do t'ia shtyp kokën gjarë për djallit dhe do të sjell shpëtimin, përsëri do të zhbojë atë çfarë ka bërë mëkati i Adamit. Adami besoi premtimin e Perëndisë, kështu që Adami ja vuri emrin Ev. Duke vendosur emrin e tij, çfarë bëri në fakt Adami? Shfaqi besimin tek Perëndia. Pse vuri emrin Ev me qëra fjala? Vargu 20 thotë që e bëri këtë sepse e dinte që ajo do të bëjë nënë të gjallëve. Akti i vendosjes së emrit të saj është akt besimi të Adamit. Ai besoi premtimin e parë të ungjillit. Edhe një shpëtimi nuk vjen përmes çfarë ne bëjmë, pra Adami nuk thotë që do shpëtohem përmes çfarë do bënte, por përmes besimit në atë çfarë Perëndia bën. Adami dëgjoi premtimin e Perëndisë, besoi premtimin e Perëndisë që Perëndia do të lindë dikë përmes farës së gruas, do dërgojë dikë që do t'ia shtyp kokën djallit dhe që nga ky moment pra shikojmë fillimin e shpëtimit. Pa njerëzit shpëtohen si? Që nga 10 vjetër, si u shpëtua Adami? Me anë besimit në premtimin e Perëndisë që Perëndia do të siguronte një mënyrë që do të falte mëkatin e Adamit. Dikë që do të shlynte mëkatin e Adamit. Edhe ne shikojmë të portretizuar dhe më vonë. Por pyetja që shtrohet është kështu, Perëndia nuk ka mbaruar punën me njerëzimin, apo jo? Perëndia tha që bota do të vazhdonte, jeta do të vazhdonte, Adami besoi Perëndisë, ndërmori hapa për treguar besimin e tij te Perëndia. Dhe Bibla thot sipas Jakobit 2:15, besimi që nuk shoqërohet nga veprat është i vdekur, nuk është i vërtetë. Pra besimi gjithmonë vepron. Besimi i vërtet. Hebrejve 11:1 thuhet besimi është siguria e gjërave që shpresohen, tregimi i gjërave që nuk shihen. Hebrejve 11:6 thuhet përsëri dhe pa besim është e pamundur që të pëlqejmë Perëndisë. Por sipas Efesianëve 2:9 nga vjen besimi me qëra fjala?
A mendoni se Adami ishte kaq i mençur, kaq i zgjuar dhe në inteligjencën e tij të madhe e kapi këtë gjë dhe tha, po unë Perëndi tha besoj, tha, të do ta bësh këtë gjë. Jo, te Efesianëve 2:8 thuhet nga vjen besimi. Ju në fakt jeni të shpëtuar me anë të hirit nëpërmjet besimit dhe kjo nuk vjen nga ju. Pra besimi nuk vjen nga ju, por është dhuratë e Perëndisë. Besimi është dhuratë e Perëndisë. Dhe është treguesi i hirit në jetën tonë. Ne besojmë së rezultat i punës së hirit Perëndisë që vepron në jetën tonë. Kështu që nëse shikojmë Adamin që shfaq besim te Zanafilla 3:20, ne mund të dimë pse. Arsye vetëm është shkak, është hiri i Perëndisë që mundson Adamin të besojë tek ky premtim i Perëndisë. Diçka tjetër. Pa u zgjatur shumë, aty thuhet Eva, do thot nëna të gjithëve me qira fjala, ky tekst na tregon që Perëndia nuk ka krijuar njerëz të tillë përveç Adamit dhe Evës. Tani Zanafilla 3:20-24 ne shohim dy tregues të hirit të Perëndisë. Hiri i parë është se si Adami shfaq besim tek Perëndia dhe treguesi i dytë është çfarë bën vetë Perëndia. Le të ndalemi tek vargu 21-24, çfarë bën vetë Perëndia. Perëndia veshji ata. Kjo është e mrekullueshme. Adami dhe Eva kishin nevojë për hirin e Perëndisë dhe Perëndia i veshji ata si duhet, sepse çfarë? Ata ishin veshur deri në këtë moment, por me çfarë? Me çfarë ishin veshur? Me gjithë fiku, ishin bërë breza fiku. Por brezat e fikut, si mendoni, çfarë do ndodh? Ato kishin harruar që ka ardhur vdekja, dhe po ta kpusishin gjithë, dhe mbulohesh me të çfarë mbasi periudhë do thahet edhe nuk të mban, nuk rrin, apo jo. Nuk është veshje e përshtatshme. Por megjithatë, këto tregon përpjekjet tona të vetëdrejtësisë tonë, asnjëherë nuk do të funksionojnë. Ata kishin nevojë vetëm për diçka që Perëndia mund ta siguronte për ata. Dhe ne shikojmë dy gjëra të rëndësishme. Modestia. Sfari, Perëndia bën diçka për ta. Bën tunika prej lëkure. Dhe si një autor shpjegon që tunika prej lëkure është një tunikë, është një rrobë gjatë nga këtu mund të shkojë deri te fundi i këmbëve ose deri te gjuri. Pse i veshim ne rrobat në ditët e sotme? A është çështje kulture? Jo. Modestia ka rrënjët pikërisht te veprimtaria e Perëndisë te Zanafilla 3. Tani, më lejoni të them këtë që nuk po përpiqem të tregojmë jashtë as i dal mode, se dikush mund të thotë gjendë s'ke dal mode, ose ke ngelë mrapa. Mund ta thoni, nuk ka problem. Por çfarë thot fjala e Perëndisë? Mëkatarët duhet të heqin, ose sa doja thoya, duan të heqin çfarë Perëndia u avesh atyre. Çfarë ndjen Adami dhe Eva pasi mëkatuan? Te Zanafilla 3, vargu 7-10 mësuam që ato kishin turp. Kështu që Perëndia siguroi një zgjidhje për turpin e tyre. Cili është zgjidhja? Veshja. Por dikush mund thotë që un kam të drejtë të vesh çfarë un dua vet. S'është puna jote zgjedhja, ose çfarë vesh un. Sigurisht është zgjedhja juaj. Por çështja është që kur ju visheni, kë po përpiqeni të kënaqni. Po përsëri dikush mund të thotë, por Adami dhe Eva ishin lakuriq. Disa thonë pse mos i heqim rrobat e njerëzit, domethënë të mos jemi njerëz me mendje ngushtë, mësojmë të festojmë bukurinë e trupit njerëzor. Pse mos ta bëjmë? Pse mos rrim lakuriq pa rroba? Por pyetja është kur ishin Adami dhe Eva lakuriq, çfarë kishte ndodhur? Para rënies në mëkat, ato ishin lakuriq, por nuk kishin turp. Kjo ishte bota e Zanafillës 2, para rënies në mëkat. Çfarë po bënin Adami dhe Eva në fund të Zanafillës 3? Ata kishin rroba. Po, pse? Sepse Perëndia e dinte që ato kishin nevojë për rroba. E vërteta është që ne nuk jetojmë më në botën e pafajësisë të kapitulli 2. Ne jetojmë në botën e Zanafillës 3, pra kjo botë që nga mbrapa, mas rënies Adamit në mëkat, është bota e rënë në mëkat, dhe çdo gjë që ne shohim tani e shohim mbrapsht. Përmes gjën e bukur ne na duket e shtrembur ose shikojmë në mënyrë të gabuar dhe nuk ka kthim më mbrapa. Nuk ka kthim më te Zanafilla 2. Le të tregojmë praktik. Ne si krishterë vishemi, si duhet vishemi? Duhet vishim në një mënyrë të tillë modeste. Pse? Për disa arsye, por një arsye kryesore, mendoj që është në këtë, është që thuhet që veshja është dhuratë nga Perëndia. Perëndia nuk do që ne të kemi turp. Veprimet e tij janë baza e modestisë. A nderojmë Perëndinë në mënyrën si vishemi? Sigurisht. Mënyrën si vishemi tregojmë se kujt i përkasim ne, i përkasim Perëndisë, jemi një popull i Perëndisë, dhe mënyra si ne vishemi duhet të lloj që përkasim Perëndisë. Dhe lejon që them motra lejon t'ju jap një këshill të shumë të shkurtër. Si vllai ju dhe pastori juaj. Nëse mënyra se si ju visheni mund të bëj një burr
të shikoj juve me epsh, diçka nuk shkon me veshin tuaj. Aty është ndarja unë mendoj e kufirit. Sigurisht që gra duhet vishën bukur, këndshëm, e lezetshëm e gjithë më radh, por kë përpiqen të tërheqin vëmendjen. Tani le të shohim gjithashtu parimin tjetër, pra modestia, por shikojmë edhe parimin e rëndësishëm, parimin e zëvendësimit. Pastaj Perëndia i bëri Adamit thua dhe gruas se ti tunika prej lëkure. Po nga erdhi lëkure dhe i veshin, falni. Nga erdhin këto rroba me qëra fjala. Perëndia e veshi Adamin dhe Evën dhe vënë dy gjëra. Së pari, ai plotsoi nevojën e tyre, por gjithashtu shikojmë nevojën e tyre më të madhe, dhe nevoja më e tyre përfundimtare cila është? Është parimi i zëvendësimit. Çfarë thon parimi i zëvendësimit? Gjaku është derdhur në atë ditë. Një zëvendësues kishte vdekur në mënyrë që një mëkatar të jetonte. Pra shpresoj që ne jemi falendërues për doktrinën e Biblës, që quhet doktrina e zëvendësimit të shlyrjes apo shlyrjes së zëvendësimit, si doni ta thonë në shqip. Ne jetojmë pra në këtë botë, domethënë dhe mënyra vetme si ne mund të marrim faljen është vetëm përmes një zëvendësuesi që shlyen mëkatin ton. Dhe ne do të shikojmë këtë te Zanafilla 4:4. Kur Abeli sjell ofertën, flijimin e tij, çfarë sjell? Ndryshe nga Kaini, sjell një çfarë? Ai solli një kafshë të therrur. Pastaj, a gjejmë këtë gjë në librat e tjerë të Biblës? Sigurisht. Te Zanafilla 15, çfarë i thot Perëndia Abrahamit që duhet sillte? 15:9, sill me një mëshirë 3 vjeçare, një dhitë 3 vjeçare, një dash 3 vjeçar, një turtull dhe një pullum të ri. Pse? Sepse një beslidhje që të bëhej midis Perëndisë dhe njeriu duhet kishte një flijim. Pastaj vinte Eksodi dhe Levitiku. Te Levitiku thuhet 17:11, sepse jeta e mishit është në gjak, prandaj ju kam urdhëruar që ta vini mbi altar për të bërë shlyrjen për jetën tuaj, sepse është gjaku që bën shlyrjen e fajit dhe për jetën tonë. Ne jemi fajtor. Dikush duhet shlyejë mëkatin ton. Ose do ta shlyejmë ne, ose do ta shlyejë një zëvendësues për neve. Kështu që njerëzit mëkatar nuk mund t'i afrohen Perëndisë pa u shlyer mëkatin e tyre. Por Perëndia siguron një mënyrë, apo jo? Cila është kjo mënyrë? Është flijimi i gjakut. Dhe shikojmë Perëndin për 1400 vjet i urdhëroi popullin e tij që të flijoheshin kafshët në mënyrë të vazhdueshme. Në Izrael u flijuan me fakt me qindra, me mira, me dhjetra mira, në fakt kafsh. Gjaku i tyre u derdh në altar. Pse? Tani a e shlyen këto kafsh? A e shlyenin në vërtet këto kafsh mëkatin? Jo. Si Hebrejve 10:3-4 mund të shikoni, por në këto flijime për të rijen çdo vit kujtimi i mëkateve, sepse është e pamundur që gjaku i demave dhe i cepëve të heqë mëkatin. Është e pamundur. Pse u flijuan ato atëherë? Ato nuk e hiqnin mëkatin. Ato thjesht e mbulonin mëkatin përkohësisht, e shtynin dënimin e Perëndisë deri kur? Deri kur të vinte shlysi përfundimtar, deri kur të vinte fara e gruas një herë për gjithmonë. Dhe kush ishte fara e gruas? Ishte Jezu Krishti. Te Hebrejve 9, 27 dhe 28 thuhet që ai është qengji i përsosur i therrur që shlyen një herë për gjithmonë mëkatin. Te Hebrejve 9, 27, 28 thuhet: dhe duke qenë se është caktuar që njerëzit të vdesin vetëm një herë dhe më pas vjen gjyqi, kështu edhe Krishti, pasi u dha vetëm një herë për të marrë mbi vete mëkatet të shumtëve, do të duket për së dyti pa mëkat për ata që presin për shpëtim. Sakrifica e Krishtit bëri që sakrifica kafshëve të bënte ato gjë çfarë sakrifica kafshëve nuk mund ta bëne. Pastaj mbani mend kur Jezusi vdiq në kryq, çfarë ndodhi me perdën, do ta shikojmë më vonë. Dhe në fund fare ne shikojmë, unë nuk kam lëvizur këto në ekran sepse ju keni këto fletat tuaja, por jemi tek fundi. Çfarë ndodh vargu 22-23, Perëndia i përzuri Adamin dhe Evën. Me qëra fjala, Perëndia përzuri burrin dhe nga gruan nga kofshti. Dhe çfarë do thotë kjo? Dy autor shprehen kështu mjaft bukur: përzënia nga parajsa ishte një dënim që ju bën njeriu për të mirën e tij, duke pasur si synim të njeriu të provonte vdekjen e përkohshme në mënyrë që ta ruante atë nga vdekja e përjetshme. Pra Perëndia i përzuri nga kofshti sepse nëse ata do të hanin nga pema e jetës, ata do të jetonin pritësisht, por në mëkat. Dhe zot kishin mundësi shpëtimi. Prandaj Perëndia i përzuri nga kopshti. Pastaj shikojmë në vargu 24, Perëndia i pengoi që ata të ktheheshin mbrapsht. Çfarë do thonë kjo? I dëboi ata, në fakt do thotë që i nxorri me forcë. Më vonë kjo fjalë përdoret tek Eksodi për të thënë që Perëndia nxorri me forcë popullin e Kanaanit nga toka e premtuar që do të banonte populli i Izraelit.
Dhe çfarë vendosi? Vendosi krijesa interesante që janë kerubinët. Dhe thuhet që janë engjëj, janë qenje ngjyllore sipas teksteve të tjera të Biblës. Dhe më lejoni të tërheq pak vëmendje, do të përpiqem të mbarojmë shpejt. E di që koha po mbaron. Por në tabernakull, keni parasysh tabernakulli? Në tabernakull kishte dy dhoma. Ishte dhoma e shenjtë dhe vendi shumë i shenjtë. Çfarë ndante vendin e shenjtë nga vendi shumë i shenjtë? Ishte një vel, ishte një perde e madhe. Dhe çfarë kishte në vel, në këtë perde? Ishin kerubinët. Kerubinët i shikojmë të Zanafilla 3, por shikojmë edhe të tabernakulli. Por a u kujtohet juve se çfarë ndodhi, në fakt, më le të kthehemi pak mbrapsht. Në tabernakull, pra ishte një emblem e kerubinëve që ishin qepur dhe që thonin që rruga tek Perëndia është akoma e bllokuar, nuk mund të shkojmë tek Perëndia, megjithëse ato futeshin me gjak të sjapsh, dhënë që gjithë mënyrë prap nuk kishte hyrje të lirë. Jo çdo njeri mund të futej atje. Por e dini, a kujtohet çfarë ndodhi kur Jezusi ishte në kryq? Çfarë ndodhi me perden e tempullit? Veli thuhet te Mateu 27:51 u danë në dysh. Cila është rëndësia e kësaj? Kerubini një herë bllokonte një mëkatar të hynte në praninë e Perëndisë. Kerubinët në Bibël thuhet që janë ato që ruajnë praninë e Perëndisë. Do të Perëndia nuk ka nevojë, por është mënyra se na përdozohet në Bibël. Kerubinët ruajnë praninë e Perëndisë. Nuk mund të hysh në praninë pa këtë flijim. Këtë flijimi i Jezu Krishtit ka hapur rrugën tek Perëndia. Tani këto shpata flakëruese janë interesante. Fjala siguron drita të kryqëzuara që bënin zigzag nga para mbrapa, dhe këto shpata janë shpata të sakta, presin më një herë aty ku duhet. Dhe pse në lindje me qira fjala? Duke që hyrja e kopshtit ku ishte? Ishte në lindje të Edenit. Dhe ishte hyrja për në kopsht. Çfarë ishte kopshti? Kopshti është vendi ku njeriu takoi me Perëndin. Është interesante që hyrja, thash, ishte pikërisht e ngjashme me hyrjen në tabernakull. Tabernakulli kishte hyrjen në lindjet e tij. Kopshti pra ishte si një shenjtore e Perëndisë, pra thash ku Perëndia ishte pranishëm në një mënyrë të veçantë, ku njerëzit shkonin takonin Perëndin. Pra është pikërisht kjo prani që njeriu e humbi, nuk e kishte më këtë mundësi të kishte marrëdhënie me Perëndin për shkak të mëkatit, ishte bllokuar. Ai nuk e shkatroi kopshtin me qira fjala dhe në vend të kësaj çfarë vuri? Vuri këto shpatat nga gjitha anët dhe nuk lejoi hyrjen. Për sa kohë? Derisa fara e gruas do të vinte dhe fara e gruas do të shlynte mëkatin një herë për gjithmonë dhe do të shkatronte vdekjen për gjithmonë. Edhe kjo na lën neve të kuptojmë këtë për ta mbyllur. Rruga e kthimit tek Perëndia është shumë e vështirë. Fakti është që është e pamundur që ne vetë të kthehemi tek Perëndia. Është krejtësisht e pamundur. Njeriu nuk e shpëton dot veten. Ju lutem, më lejoni të tërheq vëmendjen këtu. Të gjitha fetë e botës, duke përfshirë edhe Kishën katolike, duke përfshirë edhe Kishën ortodokse, duke përfshirë edhe sektet të ndryshme të krishtërimit, islamizmi, budizmi, të gjitha fetë nuk janë të ndryshme nga njëra tjetra, janë të gjitha njësoj, janë paketime e të njëjtës gjë me ambalazh të ndryshëm. Është sikur unë t'ju jap një dhuratë juve me 100 lloj paketash të ndryshme, por në fakt është një njëjta gjë që keni brenda. Të gjitha fetë çfarë mësojnë? Njeriu mund ta shpëtojë veten e tij, mund të kthehet njeriu tek Perëndia. Bibla thotë jo. Kerubinët thanë nuk është e mundur që njeriu vetë të kthehet më tek Perëndia. Vetëm Perëndia ka ardhur në botë për të kthyer njeriu përsëri tek vetja e tij. Pra ka dy rrugë shpëtimi, ose rruga e Perëndisë me anë të shlyrjes, flijimit të mëkatit, ose janë fetë e botës që në fakt është e pamundur të shkosh tek Perëndia përmes fesë. Edhe një predikues do të ndaj këtë dhe do ta mbyllim. Ofron këtë analogji mjaft të bukur për ta kuptuar. Dhe më lejoni ta lexoj për hir të kohës. Ne mund të ilustrojmë thotë se çfarë ndodhi duke imagjinuar që Adami thotë u lind buzë një gremine të thellë dhe kur Perëndia krijoi Adamin, ai tha: Adam, mos u hidh në atë gremin, sepse nëse hidhesh në atë grop, nuk do të jesh në gjendje të dalësh më. Dhe për ai sa Adami qëndronte te buza e gropës, ai kishte vullnetin e lirë për ai sa i përket hedhjes ose mos hedhjes.
Por mbasi ai vendosi të hidhej brenda, vullneti I lirë humbi në atë fushë, pra në këtë drejtim. Ai përsëri kishte vullnet të lirë që të ecë në fund të gropës ose të ulej, ai kishte zgjedhur të ishte I vetkënaqur për gjendjen e tij ose për ndryshe të ankohej për të. Ai mund të thirrte për ndihmë ose të heshte, ai mund të fajsonte veten ose mund të fajsonte dikë tjetër. Ai kishte vullnet të lirë në të gjitha këto fusha. Por për sa I përket thelbit kryesor, fakti është që ai nuk ishte në gjendje të dilte nga gropa, ai ishte I pafuqishëm. Njeriu nuk mund të kthehet tek Perëndia. Njeriu ra nga Perëndia, Adami mëkatoi, ai nuk kishte pse ta bënte këtë, por mbasi ra, humbi këtë mundësi pra të vetme për të kthyer tek Perëndia. Përsëri, I njëjti autor thotë kështu: çdo njeri I lindur në këtë botë është në gjendjen e Adamit. Pra çdo njeri në këtë botë që lind në këtë botë është në Adamin dhe është në këtë gjendje. Pra, asnjë njeri nuk dëshiron madje as nuk do të kthehet tek Perëndia. Nuk e ka këtë vullnet. Vullneti I tij vetëm I çdo njeriu është të shkojë sa më larg Perëndisë. Pra, vullneti I çdo njeriu në këtë botë, dini cili është? Unë dua çdo gjë në këtë botë, por përveç Perëndisë. Vullneti I vetëm I çdo njeriu, vullneti I lirë, dëshira e vetme e çdo njeriu në këtë botë është sa më larg Perëndisë. Çdo gjë dua, por jo Perëndinë. Dhe madje nuk, edhe sikur të donte njeriu, nuk mund të kthehet tek Perëndia. Ky është vullneti I lirë I njeriut. Të mos doj Perëndin, të urrej Perëndin. Dhe ai njëjti autor thotë kështu: disa janë të kënaqur, disa të zemëruar, disa kanë hequr dorë, disa të shqetësuar. Pjesa më e madhe as nuk kanë vënë re se çfarë kanë humbur. Ata nuk e zgjedhin atë. Dhe asnjë nuk e zgjedh atë derisa hiri I Perëndisë e arrin atë në fund të gropës të baltës së mjerimit dhe mëkatit njerëzor. E merr mëkatarin e vendos në atë buzë të gropës përsëri dhe thotë: "Tani kjo është rruga jote, ec në të. Tani ne duhet të shkojmë tek ai, te Jezu Krishti. Ai është shpresa dhe jeta e vetme për ne." Te zbulesa 2-3 në mënyrë interesante thuhet që qielli I ri dhe toka e re nuk do të ketë më mallkim. Nuk ka më pse, sepse Jezusi e ka hequr mallkimin. A jini ju atë? A keni vendosur sigurinë e besimit tuaj te Jezu Krishti? Kush është shpresa e shpëtimit tuaj? Ku ju besoni? A është Jezu Krishti? Pra si do t'i përgjigjemi këtij mesazhi neve sot? Miq, mëkati ynë na ndan nga Perëndia. Ne kemi nevojë për Perëndin të bëjë për ne atë çfarë ne nuk mund ta bëjmë për veten tonë kurrë. Dhe lajmi I mirë është që Perëndia ka bërë. Edhe më lejoni ta mbyll me këtë histori. Tregon një histori një gruaje në Indi. Alia thotë që ndronte në stol duke mbajtur djalin e saj të vogël afër zemrës së saj. Lot filluan të rrjedhin nga syt ndërsa po ecte drejt lumit, bregut lumit. Ai u fut në ujë ngadalë duke u futur në ujë derisa uji arriti mesin. Uji po prekte butësisht këmbët e foshnjës që flinte. Ajo qëndroi aty për një kohë të gjatë duke mbajtur foshnjën fort, ndërsa kishte hedhur syt tutje lumit. Pastaj krejt papritur, me një lëvizje të shpejtë e hodhi fëmijën e saj 6 muajsh në ujërat e vdekjes. Misionari vendas MV Shkranësi shpesh ndan ungjillin rreth turmave që mblidhen te Ganges, është një lumë në Indi. Ishte ai që vajti te Alia atë ditë kur ajo ishte gjunjëzuar në rër, mbasi kishte hedhur fëmijën e saj në lumë, ishte gjunjëzuar në rër duke qarë në mënyrë të pakontrolluar dhe rrihte kraharorin. Me dëmshuri ai u gjunjëzua thuhet afër saj dhe e pyeti se çfarë kishte ndodhur. Duke qarë ajo I tha atij: "Problemi është te shtëpia ime, thotë që janë shumë dhe mëkatet e mia të shumta janë të rënda në zemrën time, kështu që ofrova më të mirin që kisha perëndeshës së Ganges, djalin tim të paralindur." Ofroi djalin e saj të parë, të mirin, perëndeshës së Ganges për shlyrjen e mëkateve të saj që ndiej rënd. Zemra e vëlla therte nga brenda për këtë grua të dëshpëruar. Ndërsa ajo po vajtonte, ai me butësi filloi t'i tregonte për dashurinë e Jezusit dhe përmes tij mëkatet e saj mund të falen. Ajo e patë me habi. Ajo u përgjigj duke qarë: "Pse nuk erdhe 30 minuta më përpara? Nëse do të kisha ardhur, fëmia ime nuk do të kishte pse të vdiste."
Çdo vit miliona njerëz shkojnë te ky qytet I shenjtë I Indis, Hardar, për t'u lartë lumi I Ganges. Këto turma vinë me besimin se ky ritual hinduist do të lajë mëkatet e tyre. Për shumë njerëz si Alia, misionarët arrin shumë vonë, thjesht sepse nuk ka vëllezër dhe motra mjaftueshëm për t'ju treguar që ka një shpëtimtar dhe nuk kanë se do ofrojnë fëmijët e tyre për faljen e mëkateve të tyre. Vëllezër e motra, ju mund thoni që sa kjo është e vërtet, me lijoni t'u kujtoj pse njerëzit bëjnë gjithë veprat e mira. Me idenë që duke bërë vepra mira do të shlyjnë mëkatet e tyre, do të kthehen tek Perëndia. Pse një murgëresh bëhet murgesh? Sepse duke jetuar një jetë me vendosmëri të përkushtuar ndaj Jezu Krishtit, ajo do të jetë në gjendje duke flijuar jetën e saj, do të shlyjë mëkatin e saj, do ta pranojë Jezu Krishti, që është marrëzi e tërë. Jezu Krishti ka bërë gjithçka që ajo të vijë tek prania e Perëndisë. Pse bëhet një prift për të shpëtuar veten e tij? Ne I shërbejmë Perëndisë jo për të fituar shpëtimin, por ne jemi shpëtuar nga Perëndia tashme dhe ai na ka pranuar dhe na ka kthyer te vetja e tij dhe ne I shërbejmë Perëndisë për asnjë arsye tjetër, vetëm nga kënaqësia dhe nga mirënjohja ndaj tij për atë çfarë ai ka bërë për ne. Le të shkojmë tek ai lutje. O Ati dashur, ne të falenderojmë për fjalën tënde mrekullueshme. Falenderoj që ti I drejtë dhe I hirshëm, falenderoj që ke siguruar një rrugë për shpëtimin e mëkatarëve. Edhe Zot lutem që ne do të jemi dëshmitar të besnik të kësaj rruge shpëtimi, sepse njerëzit janë të humbur në vdekjen shpirtërore, të ndarë prej teje në mëkate dhe që nuk dinë që ka shpëtim. O Zot, na përdor neve të tregojmë rrugën e tyre të shpëtimit. Na ndihmo O Zot, jemi dritë për botën, për njerëzit në errësirë. Kërkojmë të gjitha këto gjëra në emrin e Krishtit. Amen.